ku e gjen njeriu shërimin nga magjia? Shërimi nga magjia e gjen në udhëzimet e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para, nëse do të jesh i ruajtur nga magjia, do thotë je me abdes vazhdimisht, fale namazin, mundohet të bësh dhikrin e mëngjesit dhe mbrëmjes, lexo Kur'an, jep sadaka, bënu mirë njerëzve. Pra, kjo është mënyra që të ruan. Nëse ndodh që dikush ka bërë magji, atëherë gjithashtu duke lexuar Kur'an, ajetet që flasin për magjinë, duke i bërë rukje vetes me mësimet që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këto i bën vet. Nëse s'mjaftojnë këto, atëherë kërkon ndihmë për dikujt që mirret me këtë shërim, shërim me rukje, që është i devotshëm, që është besimtar, i sinqert, që është do të thotë njëri që i njeh këto rregullat, që nuk është fallxor ose si erbaz ose hilexhi, dhe pastaj kërko për ti të bën rukje dhe me rukje dalë shesh edhe djegët sihri dhe magjia dhe shërohesh nga kjo smundje insha Allahu taala. Kujdes që kur të kesh domethënë kësi smundje mos kosh të fallxor dhe si erbaz, se ata në vend se të shërojnë të smundja edhe më shumë. Kemi raste të shumë dhe kujdesit kur kanë halle, nuk i zgjedhin mes hoxhës së devotshëm, edhe të sinqert, edhe të ditur, edhe fallxorëve dhe si erbazve. Edhe fatkeqësisht shumë njerëzve që nuk e kanë këtë epitet i thënë hoq, a i s'ka lidhje as me detyri fetare, as me devotshmëri, as ndoshta nuk falet, as nuk ditë lexon Kur'an, po thjesht mirë të mundon me hile dhe mashtrime dhe me magji dhe me sera, dhe ai nuk shuron për ai të smundë dhe më shumë. Mirë, po njerëzit kanë dëshirë shërime të shpejta, edhe e gjejnë domodin kush do qoftë, pa marr parasysh a është ai shërim i shnosh, a është i sakt, a është i dobishëm apo jo. Andaj kujdes, gjejnë njeriu që bën rukje me Kur'an dhe sunet, jo me bashkëpunim të gjenve apo me magjia tjera, se ajo nuk bëndobi vetëm se të ashton damin.